Zoti Sadiku, përshëndetje. Përshëndetje. Si do të cilësoni deklaratët e fundit të partive kryesore që janë gati të dalin të vetme në zgjedhje, por duke mos përjashtuar le themi mundësinë e koalicioneve pas zgjedhore? Them drejtën, i lidhë janë përgatitjet e fundit subjekte politike për ta qartësuar pozicionin e tyre nëse janë gatshme të futen vetë ose të krijojnë koalicione të reja zgjedhore. Janë momente kur negociohen pak a shumë pozicionet e tyre para se të del një vendim ose një plotësim arsyetimi i gjykatës kushtetuese kur mund të krijoj një momentum të ri politik, po flas për vendimin e fundit që e çoi Kosovën në zgjedhje. Kur jemi tek subjektet politike, Partia Demokratike e Kosovës është e qartë në këtë moment se si do të shkojë e vetme në zgjedhje. Nuk ka pasur një gatishmëri, nuk ka pasur një komunikim të mirë me Ministrin Social-Demokratë për të ndërtuar një koalicion me ata që më herët kanë qenë pjesë e këtij koalicioni politik. Nga ana tjetër, Partia Demokratike e Kosovës duket se do të jetë e hapur për të ndërtuar një koalicion, të paktën sipas informacioneve të para, eventualisht me Ministrin Social-Demokratë dhe me Aleancën Kosovare. Ka përpjekje të tilla, ka negociata të tilla për të shkuar përpara, tekse lëvizja vendosje e ka vetëm një orientim përpara. Orientimi përpara është që ta merë Vjosa Osmanin të bëj pjesë të listës së përbashkët të këtij subjekti politik. Ka në tjetër ka dhe një gatishmëri tek zonja Osmani që i bashkan gjitët lëvizjes vetë vendosje, pra e në momentet pak a shumë të fundit për e quaj, kur subjekte politike po e qartësojnë pozicionin e tyre nëse do të futen vetë ose do të futen në koalicione parazgjedhore. Unë mendoj se do të ketë koalicione parazgjedhore, po së harrojmë Aleancën për Armëdinë e Kosovës, e cila në këto zgjedhje synon të futet përsëri vetme dhe të sfidoj subjektet tjera politike. E përmenda vendimin e gjykatës kushtetuese të fundit, një plotësim arsyetimi që është i zakonshëm të ndodhë, pritet të ndodhë pra gjatë javës së ardhshme, dhe eventualisht pika kryesore është këtu se cilët nga kandidatët dhe cilët nga përfaqësuesit politik nuk do të mund të garojnë në këto zgjedhje. Nëse i referohem me informacionet të fundit, opsionet që ata cilët kanë qenë dënuar për në periudhën 3-vjeçare, që kanë patur një vepër penale, do të sankcionohen dhe kjo mund të krijojë një momentum të ri politik para zgjedhjeve të cilat ende nuk janë caktuar të ndodhin. Si e thate dhe ju, janë momentet pa qarta, por a ekziston mundësia që le themi një parti e vetme të fitojë zgjedhjet apo pa pasur mundësi kështu për të bërë koalicione? Mendoj që situata është e qartë kësaj radhe se kush do të dele e pala në zgjedhje. Edhe sipas shumë sondazheve, lëvizja vendosje është duke prirë shumë. Natyrisht një bashkangjitje e Vjosa Osmani vetëm se do e fuqizonte këtë listë zgjedhore që pritet dele para në zgjedhje. Por siç e dini edhe ju, në Kosovë sipas kushtetutës qeverinë e bën shumica, pra nuk do të thotë që e bën subjekti i parë politik. Subjekti i parë politik gjithsesi duhet ndërtojë një koalicion me ndonjë subjekt tjetër, qoftë më të vogël, qoftë tradicional, qoftë jo, për ta bërë shumicën e nevojshme për ta krijuar qeverinë e re. Pra prin lëvizja vendosje teksa sipas gjitha gjasave gala do zhvillohet për vendin e dytë, pra ku do të garojnë Lidhja Demokratike e Kosovës me Partinë Demokratike të Kosovës. Kështu thonë të paktën sondazhet cilat i kemi parë deri më tani. Po, ish drejtuesit e UÇK-s Thaçi Veseli Krasniqi tashmë janë në Hagë. Mendon se mund të ndikojë diçka e tillë në zgjedhje, a mos ndoshta është lehtësuar le themi klasa politike nga kasta e vjetër, nga ndikimi i tyre? Po, unë nuk e shoh ashtu, mendoj që qytetësi gjykata speciale është një dëm i madh që i është bërë Kosovës përgjithësi. Pastaj edhe nëse i referohemi subjektit politik në këtë situatë, Partisë Demokratike të Kosovës në veçantë, gjykata speciale është një rrezik mbi gjithë Kosovën,
marë parasysh që dikta ushtrimtarët Kosovës nuk ka qenë luftë partijake, nuk ka qenë luftë e popullit të Kosovës. Mendoj që në këtë situatë PDK gjithsesi është dëmtuar, marë parasysh se nuk ka lider në vetë. Rudin Katri Veseli, po ashtu natyrisht edhe lideri, ish lideri i Partisë Demokratike të Kosovës dhe presidenti i cili dha dorëheqje, zoti Thaçi, nuk do të jemi këtu në këto kalë, kjo do të jetë një dëm në raport me Partinë Demokratike të Kosovës, nga ana tjetër, nëse flasim për votat dhe fuqinë elektorale gjithsesi, rasti Zotit Veseli, rasti Zotit Thaçi mund të krijojë një emocion dëmshorie tek votuesi për ta mobilizuar dhe për ta përkrahur këtë subjekt politik. Marë parasysh solidarizimit madh që është bërë në vazhdimësi në raport me këtë proces gjithsesi, është një situatë të cilën Partia Demokratike e Kosovës nuk e ka provuar më herët. Kujtojmë se një situatë ngjashme e papipadur ish kryeministri Ramush Radinaj, kurse si kryeministri i Kosovës që të detyruar të shkojnë në gjykatën e Hagës për të ballafaçuar me akuzat për krime lufte. Kjo është një situatë tani që e gjen Partinë Demokratike të Kosovës. Gjithsesi subjekte politike do të shpalosin ofertën, do të paraqesin opsionet e tyre për t'i bindur qytetarët ose për t'i ofruar qytetarëve një alternativë në qeverisje. Dhe kujtojmë se gjitha proceset që e presin Kosovën kërkojnë një bashkim të forcave politike, kërkojnë një 2/3 e vota, marë parasysh se do të duhet të zgjidhet presidenti, vetëmisht presidenti i Kosovës, i cili kërkon 2/3 e votat të qëndrojnë në parlamentin e Kosovës, dhe 2/3 e votat është goxha e vështirë të bëhen. Dhe kujtojmë se është procesi i dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që është në finishin e tij, që kërkon një bashkim të forcave dhe kërkon një mbështetje në kuvendin e Kosovës. Kushdo që themelon qeverinë e re dhe duhet i ketë parasysh këto gjëra, natyrisht duke mos e lënë me një anë çështjen primare jetike aktualisht për gjithë botën, që është menaxhimi i pandemisë. Po. Pra do të jetë periudhë sfiduese, padyshim. Zoti Sadiku, edhe një pyetje të fundit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar tashmë se një pjesë e vaksinave që do të mbërrinë në Shqipëri do të shpërndahen gjithashtu edhe në Kosovë. Si është interpretuar një qëndrim i tillë, një deklaratë e tillë? Po, mendoj që edhe ky lajm është interpretuar në forma të ndryshme. Tani opozitarët në këtë situatë kanë kritikuar qeverinë sepse nuk është renditur më herët në porositjen e vaksinave, teksa nga ana tjetër në pozitë kanë interpretuar se këtë gjë e kanë bërë në kohën e duhur dhe se vaksinat do të vinë deri nga muaji mars nëse nuk gaboj, është periudhë para zgjedhjes dhe gjithsesi këto zhvillime dhe këto vendime sjellin akuza dhe kundër akuza ndaj njerës dhe tjetërës palë. Për gjithsesi lajmi mirë është që me gjithatë është Shqipëria dhe me gjithatë është në këtë situatë qeveria shqiptare e cila i del në ndihmë në Kosovës dhe mendoj që për popullin dhe për qytetarët një lajmi tillë është i mirë se ardhur. Ani pse më mirë do të ishte po që se qeveria e Kosovës do të angazhoj vetë dhe padyshim që nevoja e vaksinave do të ishte diçka e kompletuar. Mendoj që është një gest i mirë i qeverisë shqiptare dhe i kryeministrisë shqiptare. Po, zoti Sadiku, të falenderoj për këto informacione këtu në Euronews Albania. Ju lutem, falenderoj.